Falënderojnë Zotin. Mashallah çfarë djali. Po ne mashallah. Ju falënderoj të tonë nga zemra, pa të cilën është të shtu që të më ata që më mbështeti shumë shumë faleminderit. Falënderoj Zotin që më fali një jetë tjetër. Falënderoj Allahun që shumë njerëz të mirë ma vetëm nga të dhe deshti Zoti që u kthej u kthjella, u merr dhe vetë dhe është rëndësia më e madhe që po vjen pashalloj me kojtë që mo nuk jam ai person që del me shishe të rakis ose që del e bën marrina për makina të kom smu vlla shkur të shqipë dhe vjen shumë keq për shumë sikurse dhe shumë familje të mira motra shqiptare vllazën që më kanë pa një gjendje shumë shumë të keqe. Inshallah, inshallah më bën më fal Zoti gabim për inshallah po pse më fal gabim për shkak se me men s'pas ka rona Zot. Po shyqyr Allah që një morë vetë dhe shumë mërzitë nga njëherë për shkak se pisën që vjen me dhe tash me paragjykoj njerëzit me shkelin por pak gabimi shketi që u pa kontrollën me depresion, me nerva, me raki, me sene të këqija dhe edhe në gjendje shumë shumë të keqe. I mërzite shumë familje shqiptare, mërzite edhe shumë shqiptarë shkretë.